që të vetëmi çfarë është? Të vetë pikërisht, pikërisht. Dhe po vite pyetja që më bëre, domethënë, pse nuk isha unë në komisionin lirije të sot. Po. Ti jam fare i sinqert. Doja të shikoja sot, si besoi të gjithë publiku, por ajo marrveshja e arritur okulte që thoshte që në komisionin e ligjeve do të krijohet një mekanizëm që do të garantojë, nuk e di çfarë do garantojë, por diçka do garantonte. Ta shifja. Pra ti shifja të dyja palët sot që të flisin, që të flisin pikërisht për këtë marrveshje apo për këtë pikë ku të ngarkohej komisioni i ligjeve që do të kalonte ligjet në 35-ta diçka të tillë. Apo ja, se pak më kaq dim, saç juve si media. E për këtë arsye, kisha këshëri për të parë vutëre ndonjë gjë në një diskutim lidhur me çështje kaq të ndjeshme, reforma zgjedhore, apo çështje të tjera të ndjeshme të interesit publikut. Unë jo. Juve nuk e di. Apo gazetarët tuaj. Mirë, pa një koment në fakt nga ana e kryetares, ta ndoshta i duhet deputetëve pa kohë që të ambientohen me këtë rikthim në këtë komision fizik. Ajo çfarë është vërtet e hidhur në këtë mes është që Partia Socialiste do të bëjë sikur asgjë s'ka ndodhur. Pra vazhdon atë normalitetin e mbarshëm ku ajo ka votat, ka pushtetin, kalon gjithçka që është e mundur, por në fakt do kishte sens sot dikush të fliste për buxhetin që kaloi për 4 minuta, 7 miliard të parave të shqiptarëve, të xhepave të shqiptarëve që shkuan nuk e dikush. Po pse jo më edhe për ligjin për komisionet hetimore, i cili gjatë kësaj periudhe 5 mujore me flakadane, me zhurmë, u përkejsua, e praktikisht ka asgjësuar një nga instrumentet më të fuqishme që opozita ka. Po po doni ju dhe për rregulloren e parlamentit që e përkejsuan bazuar në atë situatë që u krijua. Asgjë, heshtën të gjithë. Po përse sipas jush? Unë dhe kjo ndoshta mund ta çojë edhe tek marrveshja, ju e quajtë te marrveshja okulte. Okulte. Tani ta shpërthejmë paksa dhe të jemi paksa më konkret. Çfarë ka humbur nga situata? Pse është pazar? Se marrveshja kuptohet, merr jep. Po pse është pazar? Çfarë ka humbur nga situata para dhe pas? Unë e thash edhe në deklaratën time që sakrifikimi i parë është Komisioni i Reformës Zgjedhore. Po. Dhe pse? Komisioni i Reformës Zgjedhore ishte i tillë që kishte një paritet numrash pozit, opozit. Po. Pra nuk kishte shumicën majoranca. Së dyti, opozita kishte në përgjithë bashkë kryetarit dhe atë që ishte vetoja, që do të thotë. Majoranca, nëse do të kandisej, të ndërmerte në një iniciativë ligjore për reformën zgjedhore në interesin e saj, do të kishte një kufizim. Jemi të qartë. A do të ishte mirë të kishte edhe një bashkëkryetar tjetër? Mund ta bënim me 7 bashkëkryetar, që rëndësi ka. Po tani edhe ata deputetë duhen përfaqësuar apo? Okej, tani që antar do thonë ju patjetër e di, po ju përmendët vetëm. Bashkëkryetari ka vetëm. Po pikërisht pra. Pikërisht. Dhe mua më lindë drejta si edhe kujdo që po na ndjek në momente to. Ta kemi edhe një bashkëkryetar. Po ta thash deri në fund, pastaj mund të ishin 18. Do të ndërpresja. Mund të ishin 18 bashkëkryetar. Do të ishin 18 bashkëkryetar, ëh? Po, a jemi dakord që duhen përfaqësuar edhe ata? Po ta them pra. Po. Ju e dini me sa antar ishte Komisioni i Reformës Zgjedhore? Një antar patjetër. 18. Ju e dini se kush ishte i përfaqësuar në Komisionin e Reformës Zgjedhore? Antar kanë qenë opozita. Po. Okej. E vetmja gjë ishte mungesa ose mjeti, instrumenti që majorancat mos bënte ligje të njëanshme, rregulla të njëanshme. Po. Dhe kjo bëhet nëpërmjet vetës. Jemi të qartë. Sot që flasim me dështimin e komisionit, siç edhe zoti Gjiknuri e tha të media dia pa par dia, ka dështuar komisioni i reformës sepse nuk pranojnë asgjë, nuk refuzojnë gjithçka dhe bashkëtet ka rënë ky instrument i vetës. Tani palët janë sipas raporteve shumic pakic. 77 vota e kusur vota majoranca, pakica e pakicës e ka opozita. Dhe me këto forca, nëse do të bëhet një ndryshim kodizjodor, kështu do të ushtrohet. Apo ja, është kaq e thjeshtë, është aritmetik elementare.